Aktualisht e ka funksional vetëm repartin e maternitetit. E për të bërë spitali plot për Podujevën, kjo objekt do t'i nënshtrohet një adaptimi dhe zgjerimi hapsirash, por ani se projekti është vetëm në letër e ende nuk ka të ndër të shpalur, ky spital nuk është përjashtuar nga institucionet tjera si motra në vend në konkursin për specialist. Në mesin e 150 të tillëve janë edhe 17 sosh që pritet të pranohen për spitalin e Podujevës. Në konkursin që u mbyll këtë mërkurë shkruan se për momentin ata do të angazhohen në qendrën kryesore spitalore të vendit në Prishtinë. Por sipas ushtruesit të detyrës së drejtorit të përgjithshëm të shërbimit spitalor Valbon Krasniqi, disa mund të angazhohen edhe në pjesën funksionale të spitalit në Podujevë. Do ta bëjmë në mënyrën se kohën më të shpejtë mundur. Aktualisht një pjesë e spitalit është në Podujevë dhe ne po përpiqemi ta funksionalizojmë. Pjesa tjetër është për të zgjeruar hapësirat dhe kapacitetet spitalore. Projekti i ri për spitalin e Podujevës përfshin hapësirat ekzistuese dhe ndërtimin e një aneksi tjetër që do të përfshijë 7 shërbime e do të kushtoj 9 milion e 159 mijë euro.